A ke menduar ose atë ka bërë për shtypje, pse Jezus i vdish në kryq për ty? Kryqi në na dha një vlerë të madhe. Perëndia atje në kryq na tregoi që na do dhe na çmon kaq shumë. Kryqi na dha një kuptim më të thellë të fuqisë dhe dashurisë së tij. Kryqëzimi ishte i mizor. Aja e ditë se sa i ka kushtuar Jezusi të vdesë për ty atje në kryq, kryqëzimi ishte një formë ekzekutimi, vrasje vetëm për njerëzit më të këqinj. Duke kryqëzuar njerëzit e këqinj, ishte një shfaqje publike e turpit, ku viktimat lishin në kryq, duke u parë nga plotë kalimtarë të qytetit. Vdekja ishte tepër e ngadaltë dhe dhimbshme. Ishte mënyra më poshtëruese dhe tmeshme për të vdekur. Kryqëzimi i Jezusit u bë shumë më keq nga rrahjet dhe kamxhikët e shkaktuara ndaj tij. Jezusi e bëri këtë gjë vetëm për ty. Ai mori turpet e tua, u poshtërua për ty, ai e shfaqi publikisht të do shumë, duke qëndruar atë kryq, i mbuluar me mëkatet e tua, në mënyrë që ti të jesh i mbuluar me dashurinë e Perëndisë, ti jesh shfaqsuar dhe i drejtë. Ne duhet të kuptojmë se të gjithë jemi të korruptuar me mëkat, pa asnjë mundësi për ty në prezencën e Perëndisë. Për shkak të drejtësisë dhe dashurisë të përsosur të Zotit, mëkati i tu pagua dhe u shlye në kryq. Për shkak të dashurisë të tij të madhe për ne, Perëndia dërgoi birin e tij për të paguar për mëkatet tona. Nëse nuk do të ishte për kryqin dhe gjakun e derdhur të Krishtit, ne nuk kemi asnjë mënyrë të shlirohemi nga mëkati dhe asnjë mundësi të shfaqemi të drejtë përpara Zotit. Ne do të dënoheshim, do të hidheshim në ferr, në amshim, jashtë pranisë së Zotit. Jezusi duhet të vdiste për të bërë shlyerjen për ne dhe për të rivendosur marrëdhëniet tona të prishura me Perëndin dhe të bëj të mundur që ne të lidhemi përsëri me bekuesin ton, Perëndin. Jezusi erdhi në këtë botë për të vdekur për mëkatin tënd. Jezusi përmes gjakut të tij që derdhi në kryq mund të fshi çdo njollë të pistë në zemrën dhe ndërgjegjen tënde. Ndoshta ti mund ta shikosh veten shumë të pistë nga gjërat e gabuara që ke bërë, por Perëndia është duke pritur të vish tek ai, të kthesh për të pastruar. Hapë zemrën, derdhe tërë krenarinë tënde përpara tij. Për ulë zemrën, dalo si jetuari pa Zotin dhe mos u mbur për gjërat e kota që ke bërë. Dashuria e Krishtit do të takojë sot në pikëllimin tënd. Jezusi të premton që do të dojë ty, do të falë, do të japë me njerë një jetë të re. Jezusi ka qenë gjithnja duke pritur për ty, të kthehesh tek ai. Nëse ti do të hedhësh hapin drejt tij, kjo do të ndryshojë jetën tënde. Jezusi na ofron ne një rrugë dalje. Mënyra si mund të vim tek Jezusi jashtë nëpërmjet pendimit. Kjo do të thotë të ndryshoni mënyrën e jetesës dhe të ktheheni nga rruga e mëkatit. Nëse po kalon në një tragjedi ose vuajtje, ka ngushëllim e bollëk nëse kthehesh dhe vjen tek Jezusi.